supe kur kërkuan dhe prim betejën për ndryshim është një mision të cilin nuk mund të realizojë askush tjetër përveç nesh, përveç jush. E vërteta është që vetëm forcë politike që mund ta vazhdojë këtë betejë deri aty ku e duan shqiptarët, deri aty ku e deshën me 25 prill dhe sot e duan edhe më shumë. Edhe ata që kanë parë me sytë të tyre se çfarë po i kushton familjeve të tyre, komunitetit dhe mbarë Shqipërisë. Pengimi i dhunshëm i ndryshimit me 25 prill. Forca jon, është vendi ta them këtu në Korçën e qytetarisë, ka qëndruar gjithmonë tek qytetaria, tek vlerat, jo tek antivlerat, tek alianca me njerëzit, me qytetarët, me shtresat e ndryshme që përfaqësojnë shoqërinë profesionale, të gjitha llojeve, të gjitha fushave, dhe jo tek alianca me krimin. Tek dalja para tyre me program, me ide, me zgjidhje, dhe jo tek dalja para tyre me banda e me para për të blerë votën. Tek dalja para tyre me njerëz të ndershëm, dhe jo me kriminel, dhe njerëz të dhunshëm. Kjo ka qenë rruga jonë. Kjo ka qenë arsyeja pse shqiptarët ndoqën, sepse në fund fundit ju i bët besonit, se betejën nuk po e bënim për karriken e kryeministrit, as për karriket tuaja, por po e bënim për ndryshimin që kërkonte dhe kërkon çdo shqiptar. Para kushti për fitoren e kësaj beteje, para kushti për kthimin e demokracisë, me cilën këto zgjedhje s'kishin asnjë lidhje, mbetet pra vazhdimi i kësaj qendrese, vazhdimi i këtij bashkimi krah më krah me njëri tjetrin. Ky është për mua dhe objektivi numër 1 i kësaj gare të brendshme e cila diktohet nga rregullat statutore. Kjo është kërkesa ime e parë. Nga kjo gardë dalim po kaq të bashkuar, në fakt edhe më të bashkuar se sa hym. Sepse përgjegjësia historike me cina na ka ngarkuar shqiptarët, fatet e vendit, fatet e këtij qyteti, të këtij qarku, shkojnë përtej interesave dhe fatave të çdo individi. Këto zgjedhje, apo kjo garë brenda partisë, është një moment pa diskutim i mirë pritur dhe që i fakton mbar opinionit publik të kundërt e asaj që thuhet, që ne jemi një parti e hapur, e bazuar në vlera, që ne jemi një parti e garës, jemi një, pra një parti e qytetarisë, një parti europiane. Dhe pa diskutim, ajo që kjo garë dëshmonë, është që demokratët gjithmonë e kanë mirë pritur hapjen dhe meritokracinë. Provat janë edhe në këtë garë, ku shumë prej kandidatëve janë produkti hapjes. Dhe hapi parë në vazhdimin e kësaj beteje është 13 qershori, ku pjesëmarrja dhe prania në një proces demokratik të brendshëm do t'i tregoj jo thjesht demokratëve, jo thjesht antarëve të familjes tonë politike, simpatizantëve, ndjekësve, votuesve tanë, por gjithë Shqipërisë, se ne jemi dhe mbetemi garancia për ta çuar betejën për aspiratën e tyre për ndryshim deri në fund. Jo vetëm do të jemi përjetësisht mirënjohës, por do të luftoj deri në frymën time të fundit në çfarëdo pozite që çdo pikë djersë dhe sakrifice e çdo demokratit po gradeci të gjithë Shqipërisë mos shkojë dëmë. Megjithatë nxitimi dhe paqartësia që mund të sundojë në zemrën e dikujt, nuk mund të kthehet në arsye për të hedhur poshtë atë që kemi ndërtuar me sakrificë, me djers, me vuajtje dhe me gjak së bashku këto vite. Unë e dua Partinë Demokratike kështu siç e doni ju. Të fortë, e të pandar, e të bashkuar. Ndaj edhe synimi kryesor i çdo demokrati është që nga kjo garë të dalim po kaq të bashkuar, madje edhe më të bashkuar se sa futemi në këtë garë. Vetëm kështu mund të vazhdojmë betejën tonë, të luftojmë dhe të mundim armikun e Shqipërisë dhe shqiptarëve, regjimin dhe njeriu që kryeson këtë regjim e Tiranës. Një moment i cili është moment reflektimi i pari, por jo i vetmi. Moment vendimarrje me 13 qershor. Për mua më i rëndësishmi një moment ringritje, bashkimi dhe vazhdimit betejës. Sepse pavarësisht gjithçka që ka ndodhur,
dy gjëra janë të qarta si drita e diellit. Regjimi bëri gjithçka për të ndalur ndryshimin. Dhe në fund diferenca midis dy kampeve tona është sa gjysma e votave të pavleftësuara nga një nga marifetet që përdori, heqja e emrave në fletën e votimit, dhe dyta ne dolëm më të fortë, më të bashkuar nga kjo betejë. Ndaj ftesa ime dashur miq, që e njeni fare mirë historinë 30 vjeçare të kësaj familje politike, që jeni dëshmitar, jo vetëm sa herë jemi rrëzuar në betejë, por dhe sa herë jemi ngritur duke gjetur brenda vetes fuqinë e shpirtit dhe duke e projektuar atë te çdo qytetar, është e thjeshtë dhe e qartë. Unë kërkoj që së bashku ta vazhdojmë këtë betejë deri në arritjen e stacionit final, që është rrëzimi i regjimit, sepse për mua ka vetëm një kundërshtar, vetëm një objektiv që duhet rrëzuar një orë më parë, dhe ky është Edi Rama. I cili qartësisht nuk do që ne ta vazhdojmë këtë betejë së bashku dhe ta çojmë atë deri në fund. Por ky është një vendim të cilin nuk e merr dot ai. Ky është një vendim që ju takon ju. Nuk është një vendim i parëndësishëm. Hapi parë pas betejës 25 prillit, drejt betejës që na pret, është 13 qershori. Për t'i treguar atij se demokratët janë këmb, nuk mund të kemi dy vizione të ndryshme. Ose 25 prilli ishte fitore e Edi Ramës, ose 25 prilli ishte masakër zgjedhore. Të dyja bashkë nuk qëndrojnë. Në qoftë se ishte një masakër zgjedhore, e cila përkohësisht ndali ndryshimin, të cilit i prim me betejën tonë, atëherë detyra jonë është të vazhdojmë betejën. Dhe detyra juaj e parë është vendosni me votë drejtimin e vazhdimit kësaj betejeje. Kërkesa ime është të vazhdojmë këtë betejë së bashku për ta çuar deri në fund. Dua që nga kjo betejë dalim të bashkuar, më të bashkuar se sa çhym në këtë betejë. E vetmja gjë që nuk mund të pranoj dhe nuk do ta pranoj, ndërkohë që investohem për këtë bashkim, dhe duhet të investohem jo thjesht si kandidat, jo thjesht për formimin dhe kulturën, se ne nuk po njihemi sot. Dhe as këto 8 vite që kam drejtuar Partinë Demokratike, fal besimit tuaj, kemi kohë që njihemi drejt për drejt dhe përmes medias. Dhe as vetëm me përgjegjësinë e kryetarit detyr. Që minimumi që duhet bëj është garantoj që gara të ketë mbarvajtje demokratike dhe të dalim të bashkuar. Por edhe për një arsye shumë më madhore e kërkoj. E kërkoj sepse askush nuk ka drejt për asnjë farë arsye të hedh poshtë atë që kemi ndërtuar së bashku deri më sot. Askush. As unë, as kandidatët e tjerë dhe askush. Qef mbetur apo jo, me të drejtë apo jo, nuk mund hedh poshtë sakrificën e qindra mira demokratëve të devollit të Korçës dhe gjithë Shqipërisë. Ne duhet të ndërtojmë mbi këtë sakrificë. Duke mësuar edhe nga ato gabime, duke ndrequr çka kemi ndorë të ndreqim, por jo duke rrëzuar atë që kemi ngritur vetëm me fuqinë e shpirtit tonë. Qofse e ruajmë të vetdije, jemi bindur që do të dimë ta ruajmë. Qofse jemi të gatshëm të ndreqim gabimet dhe gjërat brenda nesh që kemi ndorë të ndreqim. Nëse nga kjo garë dalim të bashkuar, që është dhe duhet mbetet qëllim në vetvete i çdo demokrati të vërtetë që vendos interesat e kësaj partie si instrumenti vetëm i ndryshimit dhe i shpresës për Shqipërinë, pra dhe interesat e Shqipërisë të parat, atëherë ju garantoj që i kemi akoma në dorë të gjitha mjetet që i ngritën peshë shqiptarët për ndryshim. I kemi në dorë akoma të gjitha mjetet për ta rrëzuar një orë e më parë këtë regjim.